Do të lidhe me Nikol Samajn, i cili është një nga 6 shqiptarët që ka fituar mandatin dhe do tjetë në parlamentin e Malit të Zi në Podgoricë. Zotin Nikol, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për hapësinën që na jepni që të komunikojmë me shikuesit tuaj. Faleminderit që jeni me ne në Ballkan sot. Unë do doja ta filloj më njëherë me atë që në fakt është me sa duket problemi më i madh që keni tani. Pra po zvarritet përmbyllja e procesit zgjedhor, duke vonuar kështu edhe krijimin e qeverisë së re në fakt. Shikoni ju në paralajmërim vetëm folet pak sa për status quo në Kosovë, status quo në Maqedoni, status quo në Republika Srpska dhe në Bosnjë, të thënë drejtën edhe ne sikur dikush dëshiron të ruaj status quo, zgjedhjet kanë përfunduar, mirë po për shkak të procedurave të cilat janë të parapara me ligj dhe këtë legjitime që aktorët e pakënaqur në lojën politike të ankohen, fitojnë në kohë dhe zgjedhjet të përsëritet në një vend votimit, besoj ditën e enjte, në Cetin, dhe mendoj se kjo do të jetë tentativa e fundit për të zvarritur dhe për të ruajtur këtë status që kemi sot. Pra, si që te këtë dhe ju, do të përforcoj se është hapësirë pra ligjore dhe mundësi ligjore, ku Partia Socialdemokratike ka fituar të drejtën që të janë kohet gjyqit kushtetuas, dhe për gjitha anketat që ka pas, ka fituar një vend dhe kjo është mundësi e saj vetme që të fitoj 2 mandate dhe të tjetë, në qofë se fiton votat natyrisht, në atë vend votim të jetë pjesë e parlamentit të arshëm, për ndryshe socialdemokratët kanë mbetur jashtë loje në qofë se në zgjedhjet e përsëritura nuk do të fitojnë këto vota që pritet. Ata duhet diku të marrin në 400-450 vota prej 600 votuesve se janë të regjistruar në këtë vend që të sigurojnë statusin parlamentar. Kjo do të mbyllte, besoj, procesin sa i përket procesit zgjellor, që komisioni zgjellor të mund të shpallte pastaj rezultatin zyrtarë të zgjedhjeve që të shkohet drejt formimit të parlamentit dhe propozimit të qeverisë së re. E kuptoj. Në fakt, presidenti Jakov Milatovic ka bërë të qartë për ai sa lidhet me mandatin e kryeministrit, që Milojko Spajić në fakt mund të marrë mandatin e kryeministrit, por kjo varet nga prokurori në lidhje me vendimi i prokurorit në lidhje me rastin Dokuon. Për ta sqaruar pak edhe për shikuesit, Dokuon është korano jugor i ashtu quajtur mbreti i kriptomonedhës, i dënuar me burg në Malë të Zi dhe për të cilin kryeministri teknik Dritan Abazovic ka thënë se ka marrë një letër në cilin ai flet për lidhje me Milojko Spajić. Është e saktë kjo, pra që mandati për kryeministrin e ri të Malit të Zi, që do t'i shkonte partisë e cila fitoi shumicën e votave në këtë rast, Evropa Tani dhe Milojko Spajić, varet nga një vendim i prokurorit në këtë rast? Po, sigurisht në qoftë se prokurori nxjerr mjaft fakte se ka diçka të vërtetë nga ajo që shkruan kuanin nga burgu, por duhet pasur parasysh se kuan është një kriminal i arrestuar tashmë dhe i dënuar me një kohë disa muajsh në gjyq dhe natyrisht ai do të bëjë çmos për të nxjerrur dalë nga situata. Por një letër e tillë sikur është publikuar në fushat para zgjellore ka dalur më tepër si manovër politike se sa diçka që mund të jetë faktike, se po të kishte fakte ishte disi e papërmushme nga vetë faktis të gjithë luftojnë për vota që ato faktis dhe mos publikoheshin para ditës së zgjedhjeve por të lehen që sot të kemi situatën që një mandatar, pra një kandidat për mandat, të presë të qëfar dhe të thonë prokurori special. Thëmë të drejten në bazë të ligjit, do më thonë PSP-a, pra Lëvizja, Evropa Tani, ka fituar shumicën e votave dhe ka të drejten, pra i takon që para të provojë të bëjë qeverinë, mirë po kushtetuta e Malit të Zi, njëhë mundësin që kryetarit jep mandatin cilës do parti që siguron prej 81 deputetve sa ka parlamenti i Malit të Zi për krajnë 21. Pra gjithë kjo fletë se ka mundësi të kemi lëvizje të ndryshme, dhe tentativat të ndryshme që mund të mvarin nga e qëfar të thonë dhe qëfar të bëjë prokurori, por logika më thotë se shumë pak nga ajo që është thonë para fushat, gjatë fushat prazelore mund të dëshmojë të thotë se po të dëshmojë tani pëse nuk është shfrytzuar gjatë fushatës. Pra ajo që duhet të themë
se përsa flitet nuk ka pas transakcionet për të cilat ashtë të nëtëkuar të flitet gjatë fushatës parazgjellore. Edhe qoftë se s'ka pasur transakcione monetare, pagesat të cilat ka lënë gjurmë, shkresa e një qytetari korean të dënuar nga gjyqi i malit të zi nuk flet shumë. Kështu që presin nga data kur të konfirmohen zgjedhjet, pra nga komisioni zgjedhor nuk do të kesh shumë hapsirë që dikush të merët dhe të kontestojnë mundësin që Evropa tani të jetë barëse kryesore e pushtetit të ardhshëm. Pra jemi në Ballkan, jemi në Maltëzi, ku intrigat, lojna politike, pavazgjedhjet politike janë evidente dhe ka mundësi çfarë të ndodhë ndërkohë. Mirë po, ajo që ka thot logike është ndosh është se partia, dhe më thënë, Lëvizja Evropa tani se bashku me demokratet, me pakicat, naturisht nëse kalon cenzusin edhe me socialdemokratet dhe Partia Socialiste Popullore do të ketë shumicën prej 23-24 deputetëve dhe këta i shoh në parlamentin në qeverinë e ardhshme, pra naturisht edhe pakicat. E qartë, por në sistemin që ka Mali Zi, roli presidentit, si që thatë ju, është shumë i rëndësishëm dhe ai mund të vendosë t'ja japë mandatin ati që ai gjykon që vjen me 21 vota, apo jo? Jo ati që ai gjykon, pa ati që i sjell 21 nënshkrim të deponuar si dëshmi se një struktur politike ka grumbulluar 21 nënshkrim nga deputetet për të mbështetur qeverinë. Pra nuk mund të kemi eksperiment se dikush të thonë Nikol Camaj tani është deputet dhe i paraqet kryetarit të shtetit se unë kam përkrahin e 41 deputetit dhe me jep mandatin, pra nuk mund të ndodhë kjo, mund të ndodhë vetëm nëse 21 nënshkrime deponohen në përkrahje të një mandatari dhe kjo natyrisht se e detyron kryetarin e shtetit që t'i japë mandatin strukturës që sjell një mbështetje të tillë. Pra, edhe për ta sqaruar pak për audiencën, zoti Nikol, presidenti i Malit të Zi, nëse Milojko Spajić, ose nëse Dritana Abazovic, apo kush do tjetër, i shkon në zyrë me një dokument ku ai ka 21 nënshkrime të deputetve që janë zgjedhur tani, pra me këto zgjedhje, atëherë ai merr automatikisht mandatin për të formuar qeverinë e re, apo jo? Pra, kryetari i shtetit ka mundësi që mandatin t'i japë partisë që ka fituar më së shumti mandatin e deputetit në Malit Zi dhe ai të provojë që të bëjë qeverinë. Dhe nëse kjo nuk ka sukses, ja jep cilit do që i sjell 21 nënshkrim. Se a mund t'ja japin dikuj me 21 nënshkrim, pa provuar se t'ja japë partisë më së madhe, kjo tash varet për prej asaj si e vlerëson vetë kryetari. Eksakt, kjo ishte pyetja, kjo ishte pyetja. 21 nënshkrim tjetra palë nuk i ka. Prandaj vetëm do të ishte humbje kohë dhe lirisht domethënë do të mund t'ja jepte atij që sjell 21 nënshkrim. Por me kushtetut raundi i parë, sprova e parë për të bërë qeveri takon subjektet që ka fituar më së shumti mandate. E qartë, edhe këtë doja të dija, pra a shkon automatikisht mandati për Milojko Spajić, apo nëse dikush tjetër shkon të presidenti me 21 nënshkrime, automatikisht mbyllet aty, apo jo? Këtë e vendos vetë presidenti, e vendos presidenti. Nëse dikush shkon me 21 nënshkrime, zë të humbin kohë që të provojnë në dikën tjetë. Exakt. Kjo është logike. Exakt. Pikërisht dhe për këtë doja të pyesja. Përshtypja nga jashtë është sikur marrëdhëniet midis presidentit dhe Jakov Milatovic dhe kreut të Lëvizjes Evropa Tani, Milojko Spajić, nuk duke që janë të mira. Nuk duke që janë shumë të mira, nëse mund të relativizojmë pak. Është përshtypje gabuar? Them kështu, ka pasur edhe në medi shkrimi lidhur me këtë, ajo që do më thonë akteret politikë nga Evropa tani duan të promovojnë është krejtë natyrshme që për çështjet të ndryshme të mos mendojnë njësoj një kandidat që një person që është kryetar i shtetit dhe një njëri që është kandidat për të qenë nesër kryeministër. Pra një farë të promovohet një demokracie mrenshme që është krejtë logjikshme dhe krejtë pritshme për një levizje që pretendon të jetë evropiane. Sa ka diçka pas cenet, pas perdeve, do të shkojmë shumë shpejt. Mirë po, kam bindje se
pak ma te përfryhet në përqamje me styre nga dëshirat, nga andrat e disa akterve tjerë politik për t'i parat atë përqarë, se në që se përqahet pra Europa tani natyrisë dikush tjetër do të përfitoj. Duhet të thëmë, bindjet e mi në bazë përvojës dhe kësaj që shofë se shfarë ndollë dhe Maltëzi është se kemi një fryrje të këtyre pak nësi mund të ketë, por që Evropa tani brenda për brenda do t'i paraqesë si diçka krejt normale në një parti të tillë, në një subjekt të tillë që pretendon të jetë evropian, që të kultivoj vlera tjera që për njerëzit dhe kreu i subjektit nuk do të thotë se me çdo kush duhet të mendojnë me një kokë. Që unë mendoj për rrjedhat evropiane është shumë e pritur, shumë e dëshiruar dhe them të drejtën si njeri i politikës, them tani shpresoj që shpejt edhe deputeti i konfirmuan nga Parlamenti Maltezi, shumë situatë ose të them rrethana të pranueshme në qofë se ne të unë të hecim për para. Se që je antarë një partije, zdo të thosë du të mëndonë të të kreju partijak njësoj dhe ata të mos debatojnë për qështje dhe një farë mënyre të plëcojnë një një tjetëve. E qartë. Kemi pra medjet, kemi grupacionet politike që më interesën që kjo përqarje të ndollë dhe naturisht se mundohen që ta shtynë që... E qartë, gjithmonë ka të interesuar për këto gjëra. Zoti Nikoll, koalicionet shqiptare, partitë shqiptare nxorën 3 deputet. Pastaj janë dhe 3 deputet të tjerë që ose kanë qenë në koalicion me DPS-n, ose në listën e DPS-s, ose Dritana Pazovic me Urën që ishte në koalicion me Aleksa Beçiç. Por, ajo që do doja të dija është, 3 deputetet shqiptarë kanë tashmë edhe koalicionet respektive, kanë një qëndrim të qartë se nga do të shkonin, me kë do të shkonin dhe me kë nuk do të shkonin. E di se kemi biseduar në Tuzë për këtë, por nëse kanë ndryshuar diçka. Për momentin ne nuk kemi harmonizuar qëndrimet dhe mendimet me koalicionin tjetër shqiptarë, por në basë asaj sa kemi lexuar dhe i kemi përcjellur, nuk mendojnë asa ta shumë larkë për asaj që ka mendojnë forumi shqiptarë. Ajo është që për ne është e pranueshme një qeveri që nuk do të bjerë në pyetje integrimet euroatlantike të Malit të Zi, që nuk do të bjerë në pyetje decentralizimin e pushtetit dhe të drejtat e pakicave konform bashkimit evropian, që nuk do të bjerë në pyetje antarësimin në NATO, që nuk do të bjerë në pyetje bashkëpunimin dhe fëqinësin e mirë në veçantin johën e Kosovës, të janë disa nga kushtet të cilat shqiptarët i kërkojnë, pra nëse do të jenë pjesën e qeverjet të ardhshme. Natyrisht se është interes lokal që temi pjesë e qeverisë, se vetëm ashtu mund të thithin fonde dhe të zhvillojmë trevat tona, mirë po nuk u thonë shqiptarët që me çdo kusht jenë pjesë e çfarë dhe qeverie. Mendojmë se për ne se përnuar vetëm qeveri që të tjeshtë përnuash me përbashkimin evropian dhe për aleatët tonë, për shtetet e bashkuarta Amerikës, se në qovë se një qeveri thithë mbrenda elemente që janë të pa përnuashëm për bashkimin evropian dhe për shtetet e bashkuarta Amerikës, mendoj se pakicat nuk e kanë vendin aty dhe mendoj se nuk do të ishin pjesë e një qeveri të tillë. Pra, kemi kushtet caktuara dhe natyrisht se presim që në ditët në vazhdim të kemi edhe komunikim zyrtar me pretendentet për të themeluar qeverinë, se natyrisht se këto kërkesa do t'i kenë në tavolinë. Është shumë më pak janë pritjet tona drejtim se sa dikasteret të mbulojmë, sa dhe kush do të jenë ministrat, me rëndësi për ne është rëndësi që programi qeverisë të përfshi brenda kornizave të veta këto që i përmenda për para. Vijat e kuqe. Se ku mund të japim ne kontributin tonë në së mirë. E qartë. Zoti Nikoll, të falenderoj shumë që ishe me ne sot në Ballkan. Falenderit shumë. Falenderit edhe ju për hapësirën. Gjithë të mirë. Mirupafshim.